Me rastin e 619 vjetorit të lindjes e erojt ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, Bashkia Lezhë organizoi një aktivitet përkujtimor kushtuar kësaj dite. Në këtë aktivitet ishin programuar kumtesa historike që i dedikoheshin figurës së ndritur të erojt, simboli bashkimit të kombit që na kujton originalitetin dhe forcën e një populli i cili mbetet lavdi e një epoke dhe qytetërimi evropian. Folën me këtë rast zëvendës kryetarja e bashkisë Eueda Molla, historiani Paulin Zefi dhe drejtori i drejtorisë rajonale të arsimit Hasan Muça. Dita e lindjes së Gjergj Kastriotit është një rast për të reflektuar mbi trashëgiminë e tij, mbi vlerat e tij të pandërprera dhe mbi frymën e tij frymëzuese që vazhdon të jetojë dhe sot në zemrat tona. Ai na mëson për guximin për të ndryshuar fatin ton, për të përballuar sfidat me dinjitet dhe për të mbrojtur atë që është e drejtë dhe e shenjtë. Si shqiptar, ne duhet të mbajmë gjallë kujtimin e Skënderbeut dhe të përcjellim trashëgiminë e tij me krenari dhe përkushtim. Dita e lindjes së tij është më shumë se një festë kombëtare. Është një rast për të ndezur flakën e dashurisë sonë për vendin tonë, për të frymëzuar brezat e ardhshëm, të ulëheqim me të njëjtin guxim dhe qëllim si ai. Sot shohim se ka marrë një vend të jashtëzakonshme festimi kësaj dite. Por të tilla aktivitete, jo të tilla për masa, organizojnë kudo ku ka shqiptarë në qytetet kryesore të vendit, në Maqedoni, në Republikën e Shqipërisë, në Kosovë, tash në Prishtinë, në Maltëzi, në diasporë. Ku i fundit do të mbyllë maratonën e tyre aktivitetit në kuadrin e ditëlindjes së kryeherojt, do të mbyllën Selanik, ku jemi ftuar të marrëpjesë në aktivitet masë organizuar nga Komuniteti Shqiptar i Greqisë në Selanik. Plus kësaj, keni vendosur për shembull datën 4, pardje, janë vendosur në tre shtete ndryshme të botës monumente Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Edhe vijon kërkesat, vijon përgatitjet në përfunderi, ku derdhen metalet, duke derdh buste ose shtatore të reja që do vendosin qytete të tjera të Evropës edhe të botës njëkohësisht. Sot është një ditë e veçantë. Një ditë historike, 6 majin e vitin 1405, Zoti e bekoi dhe e futi në prilësi. Por nga tjetër, ai 6 maj, shimentoj edhe historinë e erojtë në kombëtar. Shpesh ku flasi për figurat të tila, zhënjeri do të kishtë dëshirë, ta kishtë për vete një figurë si Skënderbeu. Fati dhe Zoti e deshi që një figurë të tila ta kishtë shqiptarët. Pra në këtë ditë, ne duhet kemi vetëm një mesazh. Që ato mësime të cilës Skënderbeu i lakti kombit, historisë tonë, ne do t'i dim t'i qëjmë për para. Me pas, u ndoq një koncert me krijime letrare dhe këngë kushtuar Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Në fund të pranishmit, ndoq një ekspozit me punimet e piktorëve të vegjël fokusuar të figura herojt tonë kombëtarë.